Ja, a prisni që me u liberalizu vizat këtë vetë? Jo, në këtë vetë nuk pres. Nuk ma mërmendja. Po s'ma mërmendja, se në gjore që shtu shkojnë nga dalë, më t'i është thonë se përbojmë këtë vetë, përbojmë këtë vetë, janore është frekë, edhe dy mujtë, s'ka ma shumë. Nuk e pres liberalizimin e vizave, konsideroj se liberalizimi vizave është i lidhur me procese politike, edhe me lojna politike që i bëjnë bashkësia ndërkëmtare, ndam të popullit shqiptar, ndam të shqiptarëve të Kosovës, edhe për fatin keq, liberalizimi, unë mendoj se ka më ndodhë atër, kur të arrijet një marveshje, qëfar të qoftë në mes Kosovës dhe Serbisë, do thot një marveshje politike i para prinë, e pastaj mendoj që atër do tjetë liberalizimi visave. Vallahi bëllështire, kemi me thonë që po, me që shola bëhet, i shola këta udhëtësia janë në takart edhe në djenit mirë, se po, ishin bëhe me pakon pak këta, se sigurisht parë në njëftë edhe pak tjere të shtete, o shtirë veç me këtuhën, po, i shola edhe këta bëhen, diçka edhe ata, nështë i shola bëhen, se jem nevoj edhe na, edhe që jem pleqë, kem nevoj edhe na me dolë ka pak, se më përini më së flasën, e bëllë shtirë për e njëse, për të të në qësë në këthejën kurmo, e që aja mas kështi, po mirë i shola bëhet mirë. Liberalizimi vizave, për të regoj, kur ma ngat nuk i kena posë. Ashtë shumë ofer, po të ashtë dvarët, këtë ashtë të veshë menime jam, ashtë që ka me komu kryje. Deri një anar? Deri një anar, ke punë komu kryje, se kur ma ofer, se kena posë.